Unë besoj që kjo është gjëja më e lehtë që mund bëj Luiza, që të ditë tango shumë e vështirë. Jo, që të ditë dëgjoj. Kjo aftësi besoj është një nga ato bazë në disiplinat që është virtuti i kampionëve ky. Prandaj. Por besoj që formimi i saj fizik është një sfidë. Nuk e di a jeni dakord apo jo në balet, por unë do të flas fare për të vetëm i pyetje nga disa gra që më çmendën atje ke lagja e mamit. A je dashuruar ti? Aty e ke mamën. O gjithë, ama më pyetë mos si ka punën me djemt. A mund të bësh një prezantim sa vjeç je ku banoni, e martuar, ke fëmijë, se shumë njerëz nuk dinë shumë gjëra për ty. Bine, hap një. Je shumë modest, ke një profil shumë modest publik, siç ke një profil të shkëlqyer profesional. Është një pyetje që më bëhet shumë shpesh, sepse ok, ndoshta njerëzit duan dinë përveç kësaj pjesës, por që përgjigjesh, nuk je detyruar. Kur vi nga Tanzania me Luan, atëherë do të. Kur vi nga Tanzania, çfarë tha? Bashkë. Nga Tanzania. A, nga Tanzania. Një për stërvite, ishte një batut e kasë. Falë, se në audigjua si Tanzania. Ja, për momentin nuk është të jam e dashuruar, kam i fokus. Ndo shta sigurisht që jeta ka në temi duhet të shijoj çdo gjë, po për momentin po shijoj këtë dhe kur të martohesh, kush do të martoj ty? Kush do të martoj ty, unë apo Ermali? Mazi, pak lutem se ti je, më fal, kam plane ku ti je, je në rregull? Ti je, je në rregull me përgjigjen? Ermal, dasmën e Luizës do ta bëjmë bashkë, në bashkëpunim. Patjetër, me shumë kënaqësi atje. Bravo. Duhet të shpejtojmë. Do të rregojmë ne këtu. Do të rregojmë që ne këtu do bashkëpunojmë, s'është më shkapur një gjuhë këtu s'po lëviz dot kraun. Gjej tash në një se e ke bursën lart. Sa i aq shumë. Më jepni përsimin tuaj pikët Claudia voton tani. Ka ofertat. 9 pikë për mua. Uhu! Voton Ermali. U po jap 8 pikë. Sepse du të ndimoj atë që mos jetë e pa kapshëm, për vërtetë që bëhe shikon. Iliri. Do t'jap 9 pikë, sepse 10 duat shikoj akoma një gjë më spektakular. Kemi rezultatin më të mirë të natës, 8 pikë, 7 pikë.